për to kemi qenë edhe Prokuroria Speciale më ka thirë, edhe Prokurori i Kosovës, kur kemi shku të Syl Hoxha, i këmë thonë, më ka pytë, i këmë thonë, jo, që pëmë pytë mu, pytë e Milajm Zekin, Milajm Zeka për thëtë që unë i këmë tri letra, unë i këmë po, unë i këmë, merë jam Milajm Zekës, jo të e kemi thirë, po për thëtë jo zdi, unë vështë në media i këmë po, po a i ka thonë, në televizion para gjithë qytetarëve të Kosovës, si a i ka, kështu që... Dhe me këto akuzat të zotit Zeka, ju jeni thirë dyherë në pra dhe gjykata speciale, kur jeni intervjistuar si dëshmitar. Nga ora 9, dhe në ora 6-10 mëngjes, nga 9 mëngjes, më ka mbajtë dhe më ka intervjistu për këto letra. Për ato tri letrat e pretendura që keni kërcënuar ju zotin Thashi? Po që unë i këmë bo vetë publike pastaj se qka ka posë për bojtja e letrave. Dhe gjatë gjithë kohës jeni intervjistuar vetëm për to? Vetëm për to. Për asë kanë tjetër, nuk më kanë intervistu. Nën torë intervistim. Por, dhe më honë, kjo ka qenë aja për cilën, unë jam ftu dhe për cilën, jam bojt nga ora 9 e mëngjesit, dhe në ora 6:10, diku në afërsisht, më romjes. Nën torë vetëm për këtër, nuk i kam pyetur fare për të tjera ludime të cilat i ka... Po i heton gjykata speciale, prokuroria speciale? Nuk më kanë pyjtë për tjera, dhe më thonë. Tasha mund t'ju thrasin sërish? Ja, nuk e bërëzaj. Sëpse s'kan fokte, s'kan arsye, s'kan asni dëshmi që dhëtë me më thirë as si dëshmitar, as si akuzum. Në asë njërën? Në asë njërën. Edhe me prokurorin Syl Hoxha, kanë qenë për të njëjtat? Po, për njëjtat kanë qenë, nuk di që përfundimin e saj, po të me thonë, kemi qenë ftum, për shkak se kjo bo mediatike shumë, edhe presidentin a ka qute prokurori, prokurorin a ka thirë, jo vete mu i ka thirë, 20-30 njerës, nuk e di. Presidenti vetë Zoti Thashi, ju ka... Vetë Zoti Thashi në ka padit të prokurori, prokurori në ka ftu. Dhe nuk e dini se cili është epilogu i... Ja, nuk e dini. Por ju keni bërë pastaj një padi? Për Milajm Zekin, po, këmë bërë disa padi për Milajm Zekin. Disa? Po. Qka pretendoni aty? Unë pretendoj për shpivje të t'i vitoj gjyqet edhe të avertetojmë se kush ka drejtë. Vetëm në një farforme ishte tërheshur pastaj, Zoti Zeka. Po, edhe aji, si që thëtë që më ka padit njerë, ka kërku, më ka thirë në takim, më ka lutë, më ka thonë që unë ta këmë tërhik padin ty, tërhesh ma dhe edhe ti mu i këmë thonë, ja falim njës, në gjykot, balafaqohme dhe i në gjirin foktet, kush ka drejtë. Dhe proceset a kam filluar? Proceset s'ka filluar akoma, po... Këto procese zxatin 2-3 vjetë dhe pas 2-3 vjetë sigurisht një ditë të t'i vi rada dhe edhe këtyre ftesave, pas taj nuk e kom veç me Milajimin, kom unë edhe pa ditë jera për shpivje sepse na e kina letë.